Sara Hoxha më në fund ka folur publikisht lidhur me ndarjen e shumë përfolur nga Ledri Vula. Së fundmi ajo ka qenë pjesë e portokallisë dhe gjatë rolit ajo ka ironizuar veten duke thënë se Sara Hoxha puthet lart e poshtë në për filma. Ndërkohë më tej aktori i portokallisë Devis Muslimi e pyeti nëse kur merr pjesë në një film të tillë i duhet të bëj shumë dubla. Më tej ai shtoi se ai njeh një mikën e vet aktore, Sarën, të cilës ju mërzit burri kur mori pjesë në një film ku puthej. Ndërkohë e ftuar nëpërmjet një lidhjeje telefonike në emisionin ndryshe Sara Hoxha është pyetur në lidhje me rikthimin e filmit në kuadër të dashurisë në kinema dhe gjatë bisedës blogerja konfirmoi ndarjen. Salsano i tha se në daljen e saj në portokalli dukej shumë bukur dhe sipas tij divorci i ka bërë shumë mirë. Po prapo, kështu po më thon, u përgjigj Sara. Kujtojmë që këto reagime nga Sara vijnë pasi në rrjet kanë qarkulluar foto të Ledrit me të dashurën e re.